ne Davudit alayhi salam i adham një djalë, një fëmijë, të cilin e quajti Sulejman. Ni'mal abd, sa rob i mirë që është ky. Innehu awwab, ky është nga ata të cilët kthehen dhe pendohen te Allahu Azza wa Jall. Pra Sulejmani alayhi salam, djali i Davudit alayhi salam. Sulejmani, i cili ende duke qenë i ri, i cili ende duke pas gjallë babën e ti, Allahu Azza wa Jall i dha dituri, i dha urtësi, i dha kuptim të thellë të gjërave, sa që një prej rasteve, Allahu Azza wa Jall e përmendin Kur'an dhe tha, wa Davuda wa Sulejmane, idh jahkumani fil harthi, idh nefeshet fihi ghanemul kaum, wa kunna li hukmihim shahidin. Allahu Azza wa Jall të regon për një prej rasteve, Davudi dhe Sulejmani, baba edhe biri, të cilët gjykuan për një rast. Për qëfa rasti? Për një rast të dy familjeve, ku njëra familje kishte dhenë, kishte dele, familja tjetër nga ana tjetër e kishte arën, tokën e saj, ku e kishte mbjellur dhe kishte punuar dhe toka kishte lulëzuar. Megjithatë, një ditë prej ditëve, dhenë të kësaj familje, hinë në tokën e familjes tjetër dhe ushqehen dhe hajnë dhe ecin në para tokë, derisa kur e shohin familja ma vonë, e shohin që nuk kanë mbet asgjë në tokën e tyre. Erdhën që të gjykojnë, si duhet të gjykojnë këtë rast. Njëra anë i ka vend, tjetra e ka tokën, mirë po e mbjellur e tokës, nuk kanë mbet, dhe është hangër nga delet e kësaj familje. Si duhet të gjykojnë këtë rast? Atëherë Davudi alayhi salam gjykoj, i dëgjoj të dy palët, e analizoj gjendjen, e analizoj problemin, dhe në fund me vështrimin e ti e pa që dhend e kësaj familje duhet t'i jepen familjes tjetër për shkak zulumit, padrejtësis që ja kam ba. Ndërsa Sulejmani alayhi salam e dha një mendim tjetër, ja Nebi Allah, o pejgamberi Allah, Davudi alayhi salam, unë e kam një mendim tjetër, cili është mendimi ytë? Tha, unë e mendoj ndryshe. Unë mendoj, një në anë e ka arën, tokën, tjetra i ka dhend. Unë mendoj që t'i ndrojnë vendet. Kësaj familje t'i jepen dhend, kësaj familje t'i jepet arën. Këto t'a punën tokën, deri sa t'vjen bereqeti në vendin që ka qenë. Këto t'i shfrydzojnë delet, deri sa ta hargjojnë atë të mirën, atë mundësin që e kanë marë, dhe pasit kryhen, pasit vjen toka në vendin e vetë, si që ka qenë me bereqet maherët, dhe delet shfrydzojnë për një kohë, pastaj t'i kthejnë në vendin e tyre, dhe pastaj këta t'a mbajnë tokën, dhe pastaj këta t'i mbajnë dhendë, tha Allahu Azza wa Jall, wa fahamnaha Sulejman. I dham kuptim të thell Sulejmanit alayhi salam. Edhe pse Allahu Azza wa Jall të dyve ju dha dituri dhe urtësi, Allahu Azza wa Jall Sulejmanit i dha kuptim të thell dëgjave. Ndërsa në një rast tjetër, duke qenë ende gjallë, Davudi alayhi salam, baba i Sulejmanit, pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam na tregoi për një rast tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi për dy gra, të cilat kishin ndal me dhënët e tyre dhe gjithashtu në krah me foshnjët e tyre. Dhe duke u kujdes për dhënët, i lan foshnjët e tyre afër. Të dy grat i lan foshnjët afër dhe u kujdesën për dhënët që të kullosin, që të ecin dhe pastaj të kthehen. Mirë po duke u kujdes ata për dhënët e tyre, erdh ujku, i cili njanin prej foshnjave e kapi edhe iku, dhe kur u kthyn gratë
e pan që ka mbed vetëm një foshnje. Kur e pan që ka mbed vetëm një, vrapuan të dyja. Dhe njana tha, ky është fmiuim, tjetra tha, jo, ky është fmiuim, dhe ushtin dhe u munduan, dhe ajo e cila ishte ma e vjetër, nga ajo e cila ishte pak ma e re, e mori foshnjën. I kujt është foshnja, do të shkojnë dhe do të gjykohen të Davudi alayhi salam. Shkuan të dy gratë, njana pak ma e vjetër, dhe tjetra pak ma e re. Dhe ja përshkrujtën Davudit alayhi salam ngjarjen e tyre. Të dyat e kanë pas nga një foshnjë të vogël, kur janë kthyer kanë gjetë vetëm një. I kujt është fëmiu? Davudi alayhi salam i dëgjoi të dy grat. Foli e para, foli e madhja, foli ajo e cila ishte më e vjetër. Mirë po dinte me përshkru rastin ma mirë. A ka për njerëzve të cilët din të ankohen, din të filozofojnë, din të apërshkru në gjendjen, din të qajnë, din e kështu me radhë. E dëgjoj Davudi a.s. Folje dyta. Mirë po nuk ishte nga ato që din të të zbukuron mirë. Folje thjesht. Dhe Davudi a.s. në bas gjendjes që e pa, gjykoj. Dhe thamë bast asaj që e shah unë. Gjykatë si në islam gjykon në bast asaj që duket. Ajo që s'duket, ate nuk e di. Davudi a.s. gjykoj dhe tha në bast asaj që unë e shah fmiu, foshnja i takon kësaj e cilë është më e madhe. Gjykoj Davudi a.s. Sulejmani a.s. e mori një hap krejt tjetër që të zbulon rastin në realitet. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u ngrit Sulejmani alaihi salam dhe tha, pritni vetëm pak, sa të shkoj ta marr një thik, ta marr një shpat, ta marr atë foshnjë, ta ndajnë dy pjesë, të dyja që mos shtyheni, ti merë një pjesë dhe ti merë pjesën tjetër, edhe atëherë gjykimi është tamam. Reagoj ajo e cila ishtë mere, tha jo jo, mos e ndaj fëmin fare, jepja kësaj, i kësaj është fëmiu. Ndërsa ajo e cila ishtë më e madhe, nuk reagoj fare. Kur nuk reagoj, Sulejmani a.s. e kuptoj, kjo e cila nuk reagon, nuk është fëmiu i saj. Kjo e cila reagon dhe nuk pranon që foshnjat ndahen dy pjesë, i afal foshnjën, vetëm mos ndahet, kjo është nana e vërtet, tha fëmiu i takon kësaj. Subhanallah, hadithin e nxjerr Imam Bukhariu dhe Muslimi. Allahu azza wa jall i dha kuptim të thellë Sulejmanit alayhis salam. E pas vdekjes Davudit alayhis salam, Allahu azza wa jall than Kur'an, wa waritha Sulejmanu Davud. Sulejmani alayhis salam e trashëgoi babën e tij Davudin alayhis salam. Nuk e trashëgoi në pasuri, nuk e trashëgoi në tokë, nuk e trashëgoi në pallate, e trashëgoi në pejgamberllok. Pejgambert Allah nuk lën pasuri trashëgimi, e trashëgoi atë në pejgamberllok. Vdiç Davudi alayhis salam, Allahu azza wa jall e zgjedhi pejgamber të bani Israilve Sulejmanin alayhi salam. E pastaj tha Allahu, wa qala ya ayyuha an-nas ulimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Tha o ju njerëz, Allahu azza wa jall e dalloi Sulejmanin alayhi salam, ulimna mantiqa at-tayr, jemi mësu, na ka mësu Allahu azza wa jall gjuhën e shpendëve. Allahu azza wa jall i amundsoi Sulejmanit alayhis salam që të flet me kafshët, që të flet me shpendët, që të flet me insektet dhe ta kupton gjuhën e tyre. Sulejmani alayhis salam i dalluar nga njerëz të tjerë, Allahu azza wa jall i amundsoi që ta kupton këtë gjuhë. Jo vetëm kaq, Allahu azza wa jall i dha pushtet të madh Sulejmanit a.s. Tha Allah në Kur'an, wa hushira li Sulejman e gjunuduhu min el gjinni wal insi wal tajri fahum ju zaun. I u bashkan gjitën Sulejmanit a.s. ushtri e madhe min el gjin, ushtri e gjinve,
wal ins, ushtria e njerëzve, wat tajr, dhe ushtria e shpendve, të gjithë punonin me urdhrat e Sulejmanit alayhi salam. Allahu azza wa jall i anështroi gjitha këto, njerëz, gjind, kafshat, shpendët, dhe Sulejmani alayhi salam sundonte mbi të gjithë. Derisa Allahu azza wa jall e përmend një rast kur Sulejmani alayhi salam unis rrugës me ushtrinë e tij, tha Allahu në Kur'an, hatta idha atau ala wadi an-naml. Kur Sulejmani alayhi salam me ushtrinë po afrohet afër një lugine ku kishte shumë bubreca, shumë milingona, atëherë reagoi një prej tyre insekt i vogël që ndoshta ne nuk e shohim me sy tan fare, nuk e vrejmë fare, po ata janë popull. Allahu azza wa jall tha, wa qalet namlatun, ja ejuhen namlu dhulu mesakinakum, la jahtimannakum Sulejmanu wa gjunudu, wa hum la jeshurun. Foli bubreci ju tha tyre tjerve, o ju popull i bubrecave, hini shpejt, largohuni shpejt, se është duke kalu Sulejmani me ushtrin e ti, ka mundësi që t'ju coptojnë juve, asë që ju vrejnë fare. Vetëm kur të shkeli njerëz, ushtria u kry përfundon një popull i tyre, largohuni, ikni. Sulejmani a.s. e dëgjoj zanin e bubrecit dhe e kuptoj gjuhën e ti, tha Allahu azza wa jall, fatabassa madahikan min qawliha. Sulejmani alayhi salam buzqeshi kur i dëgjoi ato fjalë që një bubrec sa ka kujdes për ato tjerët që mundon të ruhen dhe të shpëtojn, qeshi Sulejmani alayhi salam me këtë nimet të madh që ja ka dhënë Allahu azza wa jall, dhe tha, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidai. Ja Rab, ma mundso të të falenderoj ty për këtë mirë që ma ke dhënë mua dhe prindve të mi. Allahu azza wa jall i adha këtë mundësi Sulejmanit alayhi salam, që ta kupton edhe gjuhën e shpendve, edhe gjuhën e insekteve, derisa Allahu azza wa jall i anështroi të gjitha. Edhe ushtria e Sulejmanit alayhi salam paraqiteshin para ti, njerëz të rreshtuar, gjind të rreshtuar, insektet shpendët të rreshtuara, ushtri e madhe sa të shohin syt, nën udhëheqësinë dhe komandën e Sulejmanit a.s. Mirë po një ditë prej ditëve, gjithë ushtria prezent para Sulejmanit a.s. prej gjithë atyre mungon të një ushtarë. Prej krejt atyre ushtarve, mungon vetëm një, i cilin ndoshta nuk vrehet, i cilin ndoshta nuk duket, mirë po dukej mirë, vrehej mirë, në syt e Sulejmanit a.s. Kush është kjo ushtarë? Tha Allahu azza wa jall, wa tafaqqada at-tayra. Prej krejt atyre, mungoj një shpend. Subhanallah, gjithë kjo ushtri, mungoj një shpend. Fa qale, ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin. A unë s'jam duke pa hudhudin, apo është duke mungun dë vërtet, ndoshta është unë nuk e shoh, apo ndoshta nuk është fare prezent. Ku është hudhudi? A ku është pubza? Ku është një shpend i cili nuk është mesin tuaj? Sulejmani a.s. u kërcnua për mungesën e hudhudit dhe tha, la u adhiben nëhu adhaben shedida, au la adhbahan nëhu, au la jetijeni bi sultanin mubin. Tri zgjidhje: ose do të dënoj me një dënim të ashpër, ose do të mbys atë, ose do të vjen me një arsye të fuqishme. Do të vjen hududi, do të kthehet s'ka qare, mirë po do të shojmë ka arsye, a nuk ka arsye. Dhe kaloj një kohë dhe vjen momenti, kthehet hududi, fe me këthe gajra bëjid, që ndroj një kohë jo dëgjat,
dhe u kthy Hudhudi pran Sulejmanit alayhi salam dhe tha: "Ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin." O Sulejman alayhi salam, e kam vrejt një gjë të cilën ti nuk e ke vrejt, dhe kam ardhur me një lajm të vërtet nga populli Sebe, populli Sebe, të cilët ishin në Yemen. Sulejmani a.s. i cili ishte në Sham, një largësi e madhe, një distancë e largët ndërmjet Sulejmanit dhe popullit Sebe, Hudhudi i solli një lajm. Çfarë lajmi? Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum. E pashat popull ku një grua i sundon të ata. Ishte një mbretresh, baba i cilës kishte qenë mbret, kishte vdek dhe s'kishte pas fëmi tjerë. Vajza e mbretit u bë mbretresh. U tjetë mi kulli shej, asa i ishte dhënë çdo gjë, i kishte gjithat mirat e dunjas. U leha arshun adhim, dhe e kishte fronin e saj shumë të madhë. Mirë, po e kishin një problem, e kishin një defekt. U e gjëtuha wa qawmeha jes gjudun e li shemsi mindun illa. E pashat popull të cilët i banin sejde djelit në vend të Allahut Azza wa Jall. Hudhudi u habit, Hudhudi reagoj, njerës popull të cilët i bin sejde djelit nuk i bin sejde Allahut Azza wa Jall. Wa zayyana lahum ash-shaytan a'malahum. Shejtani ja u kish zbukurua atyre veprat e tyre. Fa saddahum anis sabil fahum la yahtadun. I largoj shejtani nga rruga e vërtet, ata nuk janë popull i udhëzuar. I tha Hudhudi Sulejmanit alayhi salam: "Alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khab'a fi as-samawati wal-ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun." Si ka mundsi njerëz mos t'i bëjnë sejdë Allahut Azza wa Jall, i cili ka kriju çdo gjë, i cili ka kriju qiejt edhe tokën, dhe i cili e di atë që është e fshehtë dhe atë që është e dukshme? Si ka mundësi njerët mos t'i bajnë sejgjde Allahut Azza wa Jall? Sulejmani a.s. e mori lajmin, e pastaj tha: "Se nëndhuru, e sadakte, e mkun të minë el kadhibin." Ne do t'a shohim, a ke thonë vërtetën, apo ke qenë prej gënjeshtarve vetëm për t'u arsyetuar. Do t'a shohim, a është ky lajmi vërtet ajo? Idhëb bi kitabi hadha fa alqih ilejhim. Mare këtë shkres, mare këtë letër dhe qajau atyre. Thumme të welle anhum, thandur ma dha jërgji un. E pasta i largohu, do të shohim qëfar përgjigje do të në këthejnë. Sulejmani a.s. e shkru një letër, e shkru një mesaj, e ban gati një shkres që t'ja dërgon popullit Sebe. Innahu min Sulejman, wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sulejmani a.s. i shkroj fjalët e para. Kjo letër është prej Sulejmanit, dhe kjo fillon me bismillahirrahmanirrahim. Sulejmani a.s. e shkroj letërën, dhe pas kësaj i shkroj disa fjalë. Alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. O ju popull, mos u ngritni kundër meje, mos u mundoni me kundërshtu, dëgjit vini te un të nashtruar. Sulejmani alayhis salam i aqoj shkresën, i aqoj mesazhin mbretëreshës të popullit Sebe. E mori Hudhudi dhe e futi në dhomën, në palatin, në fronin e saj mesajin e Sulejmanit. Dhe pas një kohë e pa mbretresha, dhe kur e pa atë mesaj, u habit nga erdh ky mesaj, si hyri kjo shkres në palatin ton, në fronin ton, i thiri njerët: "Ja i juhel melau, inni ulkije i leje kitabun kerim." O ju njerëz,
më ka arë mua një letër, më ka arë mua një mesaj, fisnik, më ka arë një mesaj i madhë. Innehu min Sulejman. Ky mesaj vjen nga Sulejmani. Dhe e lexoj atë, ja e juhel melau, eftuni fi emri. O ju njerët, paria, shiltarët, njerët e mdhej afer, ma jepni një ide, ma jepni një mendim, ma kun të katiaten emran hatta të shhedun, deri sa ju t'jepni mendim, unë s'kam mundësi me vendos asgjë. Si duhet veprejmë? Ka arë një mesaj i madhë, mesaj i fuqishëm, ose do të nështrohemi, ose ka mundësi që t'vinë pasojat, i dhanë mendimet. Fa nahnu ulu kuwatin wa ulu ba'sin shadid. Na jemi popull i fuqishëm, na kemi fuqi, na kemi trimri, na kemi mundësi me ju bë ball. Wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. Prap në fund mbetet çështja te ti, si të urdhërosh ti, ashtu do të veprojmë. Na kemi fuqi me ju bë ball atyre. Për sëri fjale fundit mbetet urdhri yt. Mirë po mbretresha ishte mbretresh e menqur. Mbretresh e cila i kupton të gjërat mirë, tha, innel muluke, idha dëkhalu karjeten, efseduha, wa gjalu a izzet e ahliha e dhille, wa këdhali ke je falun, tha, ojë njerëz, mbretrit kur të hinë të një popull, banë shkatërime, ma nuk djetë që ka botë, dhe ata të cilët janë lartë, ndoshta për buzën dhe nënçmohen, nëse fillon lufta, zdihet që ka do të ndodhë, ne do të marim një hap tjetër. Që ka do të bajmë? Tha inni mursiletun i lejhim bihedije, fenadhiratun bime jërgjiul mursalun. Tha une do të marim një hap tjetër, që ka do t'i qoj Sulejmanit hedije, do t'i qoj ati dhuratat shtrejta dhe t'a shohim qëfar përgjigje do t'na kthejnë. Nëse kur t'i shë dhuratat e mdhaja, dhuratat e shtrejta, zbutet e ka për qëllim dënjaje, kemi mundësi me i bo ball. Nëse nuk zbutet me dhurata fare, atër nuk ju bohet ball atyre njerëzve. I morën dhuratat, i përgaditën dhe i qoj njerë special nga populli sebe, te Sulejmani alayhi salam, kur i pa Sulejmani dhuratat, pasurin, Sulejmani alayhi salam i cili i kishte të nështruar njerët, gjind, shpendët, kafshët, insektet, pushteti i madh, kur i pa dhuratat tha, kale e të midu neni bimal, a doni me mashtru mua me pasuri dunjaje, fëma atani Allahu khairun, mimma atakum, atë që ma ka dhonë Allahu, është shumë më mirë se kjo që mund të ma sjellni ju mua. Sulejmani a.s. nuk i mori parasysh dhuratat, nuk i mori parasysh hedije, nuk i mori parasysh bukurimet, tha irgji i lejhim. Letë kthehe, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha. Letë kthehen, do t'ju shkem atyre me një ushtri që s'kan mundësi me i bobal, wa lanukhrijen nahum minha edhilleten, wa hum sagirun, dhe do t'i nxjerim të përbuzur pre aty, do t'dalin të nënçmuar. Sulejmani alayhi salam u këthy ka ushtria ti. Ju drejtu ushtris Sulejmani alayhi salam, tha ja e juhel melau, ejukum jëtini bi arshiha, kable e jëtuni muslimin. O ju njës, o ju ushtri, o ju të cilët jeni pran meje, cili prej juve ka mundësi me masjidh fronin, atë palatin, atë mbretrin e saj, hala pambrija ta para neve. Nëse niset mbretresha, nëse niset njerës e saj, që të vinë prejnë popullin sebe, deri të na, pambri ajo, arshi i saj tjetë para neve. Kush ka mundësi me nësilat e? Kale i fritum minel gjinë. Dikush prej gjinëve, i cili quhet i frit,
Tha, unë e kam mundësi me ta sjell. Për sa kohë? Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Un ta sjelli krejt atë fronin e madh, atë pallatin e madh, deri të vjen momenti që ti të ngritesh prej vendit tan. Kan thonë dietarët Sulejmani alayhis salam qëndronte para njerëzve, para popullit prej mëngjes deri mbrëmje, duke i sqaru dhe duke i qajt dertet e tyre. Prej mëngjes deri mbrëmje, hala pa ardhë mbrëmja, unë krejt fronin ta sjelli para syve. Brenda një dite, ndërsa distanca shumë e largë, Sulejmanit alayhis salam nuk ju duk tamam, nuk ju duk e mjaftueshme, për një ditë ose për gjysë dite, kërkoj dikan tjetër. Qala alladhi indahu ilmun min al-kitab, ati të cilit i ishte dhënë dituri nga libri, tha, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Subhanallah, tha, unë ta sjelli krejt atë fronin e madh, hala ti duke i mbyllësit, ti ki syt hapur, hala pa i mbyllësit dhe pa i qelë për zdyti fronin e ki para vetës. Subhanallah, kjo fuqi e madhe dhe kjo shpejtësi e madhe. Sulejmani alayhis salam tha, hadha min fadli rabbi. Kur e pa fronin para syve, kur e pa pallatin e madh para vetes, hadha min fadli rabbi. Kjo është e mirë nga Allahu azza wa jall. Li yablueni a ashkuru am akfur. Allahu më sprovon me pa a do të jem falëndërues, a do të jem mohues. Sulejmani alayhis salam ishte falëndërues i madh ndë Allahut azza wa jall. E pastaj, pasi e solli fronin, erdhë mbretëresha prej popullit sebe. E kishte parasysh me qëfar fuqie ka të bëj, me qëfar ushtrije ka të bëj, me qëfar njerëz bëhet fjalë. Kur erdhë mbretëresha para Sulejmanit alayhis salam, froni i saj te Sulejmani, Sulejmani alayhis salam ju tha, nakiru laha arsheha, ndrojeni pak arshin e saj, zbukurojeni pak fronin e saj, banja do ndryshime fronit saj. Kur erdha jo, kur e pa fronin, Sulejmani alayhis salam tha, e ha këdha arshuk, a që kështu është froni it, a ky është palati it, a kështu është arshi it. U habit mbretresha, si kur me qenaj, tha, ke ennehu hu, si kur me qenë aj që e kam lonë atje. Nuk kishte logik që të ketë mundësi arshi, froni i saj, të mbrinë për 4 sekonda të Sulejmani. Tha, ke ennehu hu, si kur me qenë aj. Subhanallah, kur e pa fronin, atëherë Sulejmani alayhis salam e urdhëroi mbretreshën që të hinë në një pallat tjetër, në një vend tjetër, jo në palatin që ka qenë të populli sebe, një palat tjetër. Qfar palati? Sulejmani alayhis salam e kishte urdhru ushtrinë e tij që ta ndërtojë një palat të madh prej xhami, i cili do të shkëlqen nga gjitha anët, dhe vendi ku do të ndërtohet, vendi ku ecë një lum, mbi lum do të ndërtohet palati i cili shkëlqen. Dhe kur arritën të aj palat, i gjithë nga gjami, i gjithë nga qilqi, i cili shkëlqente, Sulejmani a.s. i tha, qile lehe dukhulis sarh. Tash, urnahin në këtë palat. Kur e pa ajo, në realitet nuk pa asgjë, përvec se e pa lumin, dhe i pa dhe peshqi dukes, dhe pa vendin i cili është i vështirë për të kalu, tha Allahu azza wa jall, falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha. Kur e pa ashtu nuj, duhet me kalu në për lum, me dal nga ana tjetër, filloj që ti përvjel kamt e saj, a që mos lagët dhe del nga ana tjetër. Kale innehu sarhun mumerradum min kawarir. Hin, se kjo është vend i cili është ishtruar me mermer, ose i cili është ishtruar me qelq, duket uj, në realitet uj nuk i prej kam të tua. Hin në këtë vend,
u habit ajo me këtë fuqi të madhe, me këtë pushtet të madhe, dhe u dorëzua dhe ju bashkangjit Sulejmanit, kala rabbi inni dhalemtu nefsi, tha o Zot, unë i kam bo zulum vetës time, u eslemtu ma Sulejmane, lillahi rabbil alemin, dhe i bashkangjitem e pranoj Islamin, i bashkangjitem Sulejmanit a.s., për hir të Allahut Azza wa Jall. Mbretresha e cila ka anë histori e njohur me emrin Belkis, Belkisa, e pranoj Islamin dhe ju bashkangjit Sulejmanit alayhi salam. Që dietarët disa prej tyre kanë thonë ma vonë e martoj Sulejmani alayhi salam, e disa kanë thonë jo, edhe pse një gjë e tillë nuk është me rëndësi. Sulejmani alayhi salam vazhdon të jetën me ushtrin, me njerëz, me gjind, me insektet, e kështu me radh. Mirë, po në mesin atyre që i dalon të Sulejmani a.s. ishin kuajt e ti, kuajt e Sulejmanit a.s. të cilët Sulejmani a.s. i don të shumë. Dhe një dit prej ditve, tha Allahu Azza wa Jall, idh urid alayhi bil ashi safinatul jiyad, një dit prej ditve duke qëndru Sulejmani alayhi salam i kishte mbledh kuajt e tij as safinat, kuajt të cilët qëndrojnë me tri këmb dhe njënën këmb e mbajnë të ngritur. A i dini, keni parasysh sot kuajt të cilët janë shumë të shtrenjtë dhe me lëvizjet e tyre të habitin, dhe njerëz të cilët i dojnë shumë janë gjengje të paguajnë pasurit të madhe vetëm për të kalu kohë dhe dëfrime me ta. Sulejmani a.s. i kishte para vetes kuajt të cilët ishin të bukur dhe ishin në këtë stil, dhe të cilët ishin shumë të shpejt. Disa prej dietarëve kanë thonë disa prej kuajve kanë qenë shumë të shpejt, disa prej kuajve të Sulejmanit a.s. kanë qenë me kra të cilët kanë fluturu, dhe në të cilët Sulejmani a.s. kur ka pas udhtime ka hyp me to dhe ka udhtu si kur që tjetë një aeroplan i kohës moderne. Sulejmani a.s. i donë të kuajt shumë, dhe një dit prej ditve ishte habit atë shumë me kuajt e ti sa që u vonua qëndroj me ta ma gjatë se sa që ishte dashur, dhe përëndoj djeli ndërsa Sulejmani alayhi salam e kishte harruar namazin e ikindis. Sulejmani alayhi salam duke qenë i habitur e kishte harru namazin ndërsa djeli përëndoj. Subhanallah, tha Allahu Azza wa Jall, kale inni ahbabtu hubbel khajri an dhikri rabbi hatta të warat bil hijab. Sulejmani a.s. tha, uni dashta ma shumë kuajt, u mashtrova pas tyre, e harrova dhikrin dhe Allah Azza wa Jall, namazin, deri sa përëndoj djeli. Ajo me lën namazin me qëllim, Allahu na ruaj, me harres e cila ka arsyetim, me gjithate, Sulejmani a.s. u hidhru shumë dhe tha, rudduha aleje, fe tafika meshem bis suki wal a'nab, mi bjeni këtu, mi silni këtu kuajt, dhe i theri ata një nga një. Subhanallah, jën bo sebeb, me hum namazin, i mori dhe i theri ata, edhe pse i dashti shumë, e pastaj Allahu Azza wa Jall, këte i azavendsoj Sulejmanit alayhi salam me një ushtri dhe me një fuqi edhe më të madhe. Me çka i azavendsoj Allahu Azza wa Jall, fasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi ruha'an haythu asab. Përveç krejt kësaj, ne ja nështruam Sulejmanit alayhi salam edhe erën që ta çon atë ka don. Sulejmani a.s. nëse është dash më uthtu me kuaj të shpejt, Allahu Azza wa Jall i amunsoj, i anështre erën, ka thonë djetarët, ka marrë dras Sulejmani a.s. dhe ka shtru dishka mbi te, dhe ka hyp mbi te, dhe ka uthtu ka ka dasht. Allahu Azza wa Jall i anështrej edhe një fuqi, edhe matë madhe se kuaj. Allahu i anështrej erën.
Kësi pushteti nuk ka pas asnjëherë. Njerëz ushtria e tij, gjind ushtria e tij, shpendët, insektet, kafshët, Allahu ja nënshtroi edhe erën. Dhe Sulejmani a.s. i jetonte si pejgamber i dalluar i Allahut azza wa xhel dhe si mbret i rall i kësaj dunjaje. E një ditë prej ditëve, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një ditë prej ditëve, Sulejmani a.s. e mori një hap caktuar. Sulejmani a.s. tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, le etufen në lejle ala sebrin e imra. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, tha Sulejmani a.s. do të kem kontakt, marrëdhënie intime sonte, me 70 gratë e mija. Në një transmitim tjetër, me 100 gratë e mija. Dhe pejgambert ma herët kanë pas gratë caktuara dhe kanë pas ma shumë gratë dhe ka qenë e lejuar ma shumë se 4. Ndërsa në shëriatin ton, pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem izbriti dhe ju ndalua që muslimanit ketë ma shumë se 4 gratë. Në shëriatin ton, ma shumë se 4 gra nuk ka drejt t'i ketë besimtari. Sulejmani a.s. tha, sonte do t'a kaloj natën dhe do t'kem kontakt me 100 grat e mija. Për çfarë arsye? Që se cila prej tyre t'lind dhe t'a ban nga një bur i cili do t'lufton në rrugën Allahut azza wa xal. Dhe e kaloj natën Sulejmani a.s. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi, harroi Sulejmani alaihi salam që të thot insha Allah, nëse don Allahu, se nëse nuk don Allahu, jo 100 gra, ku me dica me pas, nëse s'don Allahu me don fmi, s'ka kush në dunja që t'je fmi. Allahu azza wa jall e sprovoi Sulejmanin alaihi salam dhe nuk i dha fmi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, përveç se një fmi i cili ishte gjysëm njeri, i cili ishte fmi invalid. Prej krejt atyre grave, Allahu ja dha një invalid. A gjdo herë besimtari, gjdo pun, gjdo plan, gjdo qëndrim, gjdo hap që e merë, duhet thot insha Allah, nëse don Allahu, Allahu azza wa jall nuk i dha Sulejmanit a.s. fmi të cilët i priti dhe fmi të cilët i dashti. E pastaj Sulejmani a.s. pasi që Allahu azza wa xal i anështroj gjithë këtë ushtri të madhe Sulejmanit a.s. atëherë Sulejmani e mori hapin që ta rindërton dhe ta zgjeron Bejtul Maqdisin, vendin e shenjt në Kuds, Mesjidul Aksan, këtë vend i cili ishte vend i shenjt i badeti. Sulejmani a.s. e rindërtoj dhe e zgjeroj atë dhe e luti Allahun azza wa xal. E luti Allahun azza wa xal me 3 lutje. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e rindërtoj Sulejmani a.s. Bejtul Maqdisin, e luti Allahun azza wa xal me 3 lutje. Dy lutje i apranoj Allahu, ndërsa tretën nuk i apranoj, shpresoj që të ne pranon neve Allahu azza wa xal. Këtë tretën që Allahu nuk i apranoj Sulejmanit alayhis salam, pejgamberi sallallahu alayhis salam tha, shpresoj që kjo të jetë për umetin ton. Cilat janë këto 3 lutje? Sulejmani alayhis salam e luti Allahun azza wa xal, ya rab, më jep gjykim i cili do tjetë gjykimi ytë. Kur gjykoj sakt, ashtu si është gjykimi ytë. Allahu azza wa xal i amunsoj. Kur gjykon Sulejmani a.s. dë gjykon me saktësi. Pastaj tha, ja rab, më jep një pushtet, një sundim, që s'ka me pas as kush pas meje. Një pushtet i madhë. Këtë pushtet, mos ta ketë mo as kusht tjetër. Allahu azza wa xal i adha gjithat pushtet madh Sulejmanit a.s. Lutjen e tret, tha Sulejmani a.s. ja rab, bane këtë vend, bane këtë gjami, që gjdo kush i cili hin dhe falet në te, kur del
del pa asnjë gjuna, sikur atë ditë që e kalin naneve. Mirë po Allahu Azza wa Jall nuk ja plotsoj këtë dëshirë Sulejmanit a.s. A ja plotsoj Allahu umetit Muhammedi s.a.s. Po, kur? Kur muslimanë shkojnë qabe dhe e bëjnë haqin dhe këthejnë prej haqi si kur atë ditë që i kalind nane e tyre hadithin e transmiton Ahmedi dhe Nesaiu dhe hadithi është i vërtet. E pastaj pas një kohë që Allahu Azza wa Jall i adha gjithë këto nimete Sulejmanit a.s. i adha gjithë këtë pushtet, i adha gjithë këtë sundim, i erdhë momenti që të përfundon edhe jetë ati. Dhe vjen momenti që edhe Sulejmani a.s. ti adorzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Tha Allahu në Kur'an, falemma kadajna aleyhi l-maut. Në momentin që ne Sulejmanit a.s. i aquam vdekjen. Sulejmani a.s. në momentin e vdekjes ishte i ullur në vendin e ti dhe kishte vëndu shkopin tokë dhe mbahej në shkopin e ti. Dhe gjind dhe njerëz punonin punimet e mdhaja që ua kishte dhonë Sulejmani a.s. A i rinte ullur, i mbështetur shkop dhe duke i përcjell punimet e tyre. Sulejmani a.s. duke qenë këtë gjendje, Allahu Azza wa Jall i amori shpirtin. Ndërsa, njerëz, gjithë vazhdonin, gjithë punonin, pa ndërprej, nga se Sulejmani a.s. është duke i përcjell ata, pa lëviz fare. Tha Allahu Azza wa Jall, ma dallahum ala mautihi, illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Nuk e kuptuan që Sulejmani a.s. ka vdek dhe nuk ju të regoj atyre përveç se krimbi i cili e hangër shkopin e Sulejmanit a.s. për një kod gjatë. Sa ka mundësi me hangër një krim, me hangër shkopin një kod gjatë, Allahu e di sa ka qëndru Sulejmani a.s. në gjendje. Kur e hangër shkopin dhe u thy shkopi, ra për tokë Sulejmani a.s. Në atë moment, felemma kharra, të bejenet il gjinnu, allau kanu ja'lemun el gajbe, ma lebithu fil adhabil muhin. Në atë moment që ra, Sulejmani a.s. e kuptuan gjithë, se si kur gjind ta kishin dit fshehtën, zdo kishin kalu gjithat kod gjatë në dënimin e ma. Qfar dënimi? Në punimet e mdhaja të cilët i banin nga frika prej Sulejmanit a.s. Kura Sulejmani a.s. për tokë e kuptun të gjithë që ka vdek Sulejmani a.s. Pra Sulejmani a.s. kështu e përfundoj jetën e ti duke qenë një pejgamber i madh dhe duke qenë një mbret i madh i ati populli. Ne para se të përfundojmë, ndajmë disa dobi nga këtë regjim. Se cili prej nesh, nxjerë dobi. Në mesin atyre, dobi e parë, çdo gjë, dynja e madhron Allahun Azza wa Jall. Gjinn, njerëz, insekte, shpend, kafsh, era, shiu, vetima, toka, malet, e kështu me radh, gjith e madhrojnë Allahun Azza wa Jall. Dhe Sulejmanit a.s. ju nështruan gjitha këto me urdrin e Allahut Azza wa Jall. Ata të cilët nuk e madhrojnë Allahun Azza wa Jall, janë një pies e njerëzve dhe një pies e gjinve. Për ndryshe, edhe insektet i bajnë ibadet Allahut, edhe era i ban ibadet Allahut, dhe çdo gjë i nështrohet Allahut Azza wa Jall. 2. Për çdo gjë besimtari duhet ta falenderon Allahun Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall i dha Sulejmanit alayhis salam pejgamberllok, i dha dituri, i dha urtësi, i dha fuqi, i dha pasuri, i dha gjitha këto të mira. Fa hadha min fadli rabbi. Kjo është prej Allahut Azza wa Jall. Muslimani i mirë, edhe sot, se cili prej nesh, të mira që i kemi. Se cili prej nesh ka të mira shumë. Dikush ka pasuri, dikush ka dituri, dikush ka fuqi, dikush ka bukuri, dikush ka autoritet, dikush ka të mira tjera, dikush ka shëndet, dikush e ka të... Se cili i ka të mira të shumëta,
prej Allahut Azza wa Jall. Se cili prej neve duhet thot, hadha min fadli rabbi. Kjo e mirë është prej Allahut Azza wa Jall. Jo që unë jam dikush, jo që ti e dikush, jo që ne jemi... Kurgjë, krejt është prej Allahut Azza wa Jall. Për dalim prej ati i cili ishte maherët, Karuni, i cili pat shumë pasuri, tha Karuni, krejt këtë pasuri që e kam, vete kam bo. Muslimani i mirë shkon në rrugën e pejgamberve të Allah, në rrugën e atyre të cilët kanë qenë falenderuar, çdo të mirë që Allah na jep, besimtari i mirë thot, elhamdulillah. Tre, dhe kjo është më rëndësi, këputi lidhjet të cilët pengojnë prej rrugës Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është një mësim i madhë, se cili prej neve, kemi raste që ka ndo një rrugë, ka ndo një lidhje e cilat pengon ty në drejtimin tëndë dhe Allahut Azza wa Jall. Qka duhet me bo? Këputi ato lidhje. Sulejmani a.s. u habit me kuaj që i dashti shumë e vonoj namazin. Sa habitemi ne? Se cili prej nesh habitet, dikant e habit dunjaja, dikant e habit puna, dikant e habit angazhimi, dikant e habit pasuria, dikant e habit familja, dikant e habitin fëmijë, dikush habitet në Facebook, dikush habitet në lojra, dikush habitet në telefon, se cili habitet, këputi lidhjet. Nëse e shetë që vjen momenti, ka dal një shkak, një sebeb, që t'ka pengu në rrugën Allah të Azza wa Jall, dije që ajo nuk vlen për ty. Sulejmani a.s. i theri kuajt. O kri, këta janë bo shkak me vonu namazin, zvlenë ma. Bo shkak ti në Facebook je vonu e ke arru namazin. Mbyllë, zvlenë, ti nuk lejohë ty me qëndrua ti. Bo shkak një loj, një sport që ti e ke vonu namazin, haram e kijat loj. Bo shkak një diçka tjetër, shoqëriat mashtrojnë dhe vonohë, qëndron me ta për qefe, je vonu për ibadete, për farze. Mos qëndro ma shoqëri, gjdo gjo e cila bot sebeb, por me të largu ty pre Allah të zëvogjel, me të afru më afer, dënimi të Allah, këputi ato lidhje që të pengojnë në rrugën Allah të zëvogjel, në rrugën e gjenet, dhe e fundit të cilën e përmendim pejgamber të Allah, as pejgamber, as njerës tjerë, e as gjind, nuk e din gajbin, të fshehtën, nuk e di askush, as pejgamberi Allah, mos flasim për evliat, mos flasim për njerë tjerë, mos flasim për gjind, mos flasim për shejtan, mos flasim për sihirbaz, nuk e di gajbin askush, të fshehtën e di vetëm Allahu Azza wa Jall. Sulejmani a.s. pejgamberi Allah me gjithat pushtet madh, nuk e di ti popullin sebe, as nuk e di ti mbretreshën, ardh hudhudi i tregoj. Gjin, gjith ato gjin që punonin për Sulejmanin a.s. nuk e ditën që ka vdek Sulejmanin a.s. Mos flasim për sihirbazët e sodit, të cilët reklamohen, të cilët dalin në për televizione, të cilët dalin në për emisione, dhe për fat keq shumë prej njerëzve, shumë edhe prej muslimanve, marin rrugën për të këta, për të kërku shërim, për të kërku ndim, për të kërku fat, e kështu me radhë. Nuk ka askush i cili e ditë fshehtën, pos Allahut Azza wa Jall, dhe kjo është bindje e thellë e gjdo besimtar.